përshëndes, mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Unë jam Besnira Pelushaj. Juftoj të njemi fillimisht me disa nga titujt kryesor. Një organizimi me njëhershëm ka ndodhur në vitin 2020, ku pas ceremonisë së varrimit të Indrit Rajës në Fushkruj, do vrite Ibrahim Lici, Dorian Duli dhe Gent Stafili. Në aksion do hidheshin Astmir Bilali, Prek Kodra, Aleksi Druve dhe personat të tjerë. Në zonën e sigurisë të lartë të Zdallherit, brenda repartit të ushtrisë është zbuluar një parcel droge me 125 rrënjë kanabisativa. Gjatë operacionit Focus u arrestuan 3 ushtarak drejtues në këtë repart, kurse 4 të tjerë po hetohen në gjendje të lirë. Pas një muaji përvëlues, rreshjet e shiut përfshin vendin tonë dhe shumë pushues braktisën plazhat, por stuite me njëhershme dhe të fuqishme kanë shkaktuar përmbytje masive dhe viktima në disa vende. Ndryshimi i formulës së Superligës duke i shtuar fazën play-off është një aventurë e Federatës Shqiptare të Futbollit, sipas Eduard Abazit, ish futbollisti i kombëtarës për Report Televizion, thosë se Armand Duka po bën çdo gjë për të patur në kontroll futbollin në vend. Report Televizion udhëtoi drejt Kalasa Ali Pashës, aty ku mbrëmja italiane në festivalin e Porto Palermos kishte të ftuar protagonist artistin e njohur italian Roberto Ciuffoli. Zoti i ngjarjes së madhe muzikore nuk i kurseu të pranishmëve, tingujt e violinës së tij. Me të ftuar këngëtarët MNZ dhe mirat pranishëm, spektakli i reperit të njohur Noizi Alpha Show 2 elektrizoi mbrëmjen e dieshme sheshin Nën Tereza. Tunelet e ndërtuar gjatë regjimit diktatorial për ere më tepër të rreshin turistë të huaj. Report Televizion ndoqi një grup çekësh të cilët ishin në kërkim të së kaluarës poshtë nën tokës së Kuksit.